Biologët kanë zbritur në luginën e Drinos në Gjirokastër dhe po ndjekin një shfaqje të rrallë në jetën e lelekëve. Një individ i tretë kërkon t'i ofrohet folesi një çifti që kanë ardhur nga shtektimi nga vendet afrikane dhe kanë rifilluar jetën në luginë. Mirjan Topi, një studiues jetës së zogjve, thot për Zërin e Amerikës se pandemia e koronavirusit ka krijuar qetësi këtë vit për zogjt për shkak të mungesës së aktivitetit njerëzor dhe numri i tyre është rritur krahasuar me vitet e tjera. Duke patur parasysh edhe gjendjen e qetësisë që është krijuar për shkak bllokimit të aktivitetit ekonomik për shkak pandemisë, është e vërtet nga shka kemi observuar ne deri në këtë periudhë. Zoti Topi thot më tej se Lugina e Drinos është një zonë e rëndësishme për shpendët në nivel global, e njohur nga organizata ndërkombëtare e jetës së zogjve në vitin 2016. Edhe këtë vit thot ai janë ruajtur çiftet e kalit të qyqes dhe të shpendëve të tjerë të rrallë që kthehen nga shtektimi. Jamal Xheri është njëri prej vëzhguesve të organizatës për mbrojtjen e natyrës. Ai thot se ekipet po monitorojnë praninë territor të shkabës apo si të jetë të kurur prej vetëm rreth 15 individësh në të gjithë territorin e Shqipërisë. Por fatkeqësisht popullata e tij është reduktuar, ka rënë ndjeshëm dhe Lugina e Drinos është një nga vendet e pakta që ku mund të shikohet kali i qytetit Shqipëri. E njëjta situatë ka ndodhur edhe me vendet e rajonit, në Maqedoni, Greqi. Nga të katër shkapat, vetëm ky lloj i fundit ka mundur të mbijetojë me një popullatë të jetë të kurur prej vetëm rreth 15 individësh në të gjithë territorin e Shqipërisë. Kali i qyqes, shkaba e fundit e Shqipërisë, ndodhet e rrezikuar në mënyrë kritike për zhduke për shkak të kurtheve të helmatisura që hidhen për kontrollin e ujkut, të cilat fatkeqësisht po thuaj që të gjithë me status mbrojtje. Agjencia e zonave të mbrojtura në Gjirokastër dhe organizata për mbrojtjen e natyrës kanë ngritur në luginën e Drinos një stacion me ushqim plotësues, ku sigurohen her pas here dhe pamjet e shkabave nga kamerat e vendosura. Për Zërin